Tabulatat telefonike do të zbardhin demonstratën e 21 janarit, organizuar nga opozita bashkuar, në mbledhjen e grupit parlamentar të demokratëve, teksa ka kërkuar largimin e medjave, por ende pa u larguar mirë, kryeministri Sali Berisha u ka thënë deputetëve demokrat se tabulatat telefonike janë një detaj kyç në zbardhjen e demonstratës së 21 janarit, ku mbetën të vrarë 3 qytetarë. Ju s'keni kërkuar bisedat. Keni kërkuar thjesht numrin me cilin është folur. Duhet se do dalin vetëm nga këto shumë të palara, prandaj edhe janë të tronditur. Le të jenë. Detyra juaj është transparencë plot. Një gjë që mund të kërkojnë për zyrtar të gjitha e NGO-t, për të fase si shkojnë parat e takspaguzve. Komisioni hetimori ngritur për të hetuar ngjarjen në 21 janarit, ka kërkuar zbardhjen e tabulateve telefonik të zyrtarve më të lartë të vendit, presidentit Bamir Topi, kryeministrit Sali Berisha, kryetarit të opozitës Edi Rama, kryeprokurore Sina Rama, deputetve socialist, dhe disa përfaqësuesve të medjave. Vendimi i komisionit hetimor është kundërshtuar nga opozita si antikushtetues.